Unë jam Aleksandër Meksi, që për një 60 vjet e kusur, që nga 1962, kam punuar për studimin dhe restaurimin e monumenteve të kulturës. Kam pasur një ndërprerje, sepse kam qenë dhe kryeminist i shqiptarëve dhe deputet më vonë. Jam marrë me të dyja këto punë, gjithnjë si adhetar, sepse kam konsideruar që njohja dhe mbrojtja restaurimi monumenteve të kulturës është esenciale për të kuptuar trashëgimin, ngavim dhe kush ka qef ta kuptoj dhe ku shkojmë. Nderuar Zoti Meksi, mirë se vini në emisionin autor. Një emër shumë i madh i kulturës shqiptare, i trashëgimisë dhe një periudhë kohë kryeministër në momentet më të vështira të Shqipërisë. Ku mendoni që janë derdhur energjitë tuaja më të mëdha? Kuptohet që me vite unë kam punuar 30 vjet rreshtë, gati, në fushën e mbrojtjes dhe restaurimit të monumenteve, me të cilën jam marrë dhe mbas 2001-shit, kur nuk qesh më në politikë, me vullnetin tim të lirë, të kuptohemi. Dhe kuptohet që gjatë saj periudhe jam ngatëruar dhe me politikë këture 30 vjetë, po them nga 2001-shit nga të 20 vjetë, dhe me politikë 50% dhe me shkencë 50%, jam munduar pra që të shkruaj ato gjëra që kisha lënë në mes, ato kontribut mundësi për studimin e monumenteve, aq më tepër që janë të pakët, akoma më keq dhe sot njerëzit, që merren realisht me studimin e monumenteve në Shqipëri, me restaurimin e tyre më keq akoma. Dhe kjo përvojë e madhe juaja, mua personalisht më ka dalë në disa intervista, juve personalisht jeni nga pak njerëzit të cilët jeni munduar me të gjitha mundësit e kohës, artikulimet tuaja shkencore, që të fusnit në listën e objekteve të cilat duhet të ruheshin nga shteti shumë të tilla. Si ishte kjo punë? Ne kemi filluar punën, tre inxhinjera, pranë Institutit Historisë dhe Gjuhësisë, Grupi i Kulturës Materiale, që është në Muzeumin Arkeologjik, ku ishte kryetari këti grupi, por dhe përgjegjës për historinë, arkitekturës dhe arteve dhe restaurimin, Ganis Rëzimiri, që unë e kësha pasë profesor në historinë, për lëndën e historisë arkitekturës në universitet. Ne filluam atere punën për gjurmimin e monumenteve të arkitekturës, krahas arkeologëve, gjurmin e monumenteve të artit, krahas studiusve të pikturës murale dhe të mozaikve, dhe për restaurimin e tyre. Nuk e quaj të ndarë restaurimin nga kërkimi për monumentet. Kjo bëri që të pasurohet lista e monumenteve me nga të tëra llojet e gjinive të ndryshme të monumenteve. Por në vitin 67 pati një problem të madh, ndërsa deri atyre, si thua, ne vendosim këto kisha, këto xhami të ruen, këto kala, këto banesa popullore, mbas 67 pati problem të madh që opinioni publik besoi se e di, lidhur me monumentet e kultit, me kisha dhe xhamit. Dhe për një 2 vjet rreshtë një grup për 5 vjetësh punoi për të seleksionuar këto monumente, për t'i dokumentuar ato që i mendoheshin, nuk do të ishin më në listë monumenteve. Dhe veç ne, këti grupi për 5 vjetë, kishe dhe të tjerë, tërë instituti i monumenteve, dhe njerëz dhe sektorit të artit, të fanë Popa Dorkadhamo, në institutin e historisë, dhe Piero Thome, që punuan bashkë me ne për të dokumentuar, për të shpëtuar, për të vënë në mbrojtje, sa më shumë nga këto që duhesh të ishin në të thesar të kulturës që trashëgohet. Ka qenë një hartë, ose të themi një list e objekteve të trashëgimisë tonë e bërë fill mbas luftës dytë botërore. Ka të 48-ës, po? Ka dhe të 63-shit. Ne kontribuam pak të 63-shit, po? Sepse ne filluam punë shtator të 62-shit. Unë personalisht do doja dija për jush, si u veprua me objektet që ishin në listën, jo të 63-shit, po të një liste të përmirësuar që ishte afër viteve 70, ku ju keni një kontribut të jashtëzakonshëm. Do e dija metodologjinë që punuat për... U krijua një komision, ku bënte pjesë profesor Rex Buda, Dorka Dhamo, Ganis Rëzimiri, unë dhe Koçubiku, si kryetar formal, sa që e zëvëndës drejtor i Institutit Historisë Gjuhësisë. Pra kishim listën e monumenteve, kishim dhe të dhënat të tjera për monumente që ndërkohë përgatitet që t'i vini me mbrojtje shtetërore, po flasim për kisha, xhami, manastire, kisha rënoje e tjera. Dhe bëheshin mbledhje të pafundme, ashtu si vazhdoheshin 3-4 grupe që shkonin, gjurmonin, për firë dhe unë kisha një grup më vete, në tërë Shqipërinë rilevonin monumentet, sepse menduam që
kjo pun do të vlej për një seleksionim real, si mas vlere, pra të njën më mirë dhe nga ne vetë, dhe nga nga tjetër të dokumentohen, të fotografohen në maksimum, shumë grupi që ishe Pirothomo me Thofan Popën, morën me vete dhe bateri, ndryqime, ndryquse generatorit e tjera të transportonin, sepse nuk diesh do të bëhesh nesër me këto monumente kur t'i hiqeshe nga lista. Kishte frymë ke institucionet vetë për t'i prishur edhe në komunitetin tue? Jo, brenda nesh nuk kishte, bile kishte probleme të këti lojë që me qënë se rezistonim, kryesisht Danisa Zimire dhe unë nga këj grup, ta tjere tjene, mbrapa nesh nuk ishim pjesë e grupit ku diskutohesh të themi dhe politikisht. Me qënë se rezistonim, na quanin që kemi rënë prej ideologjisë fetare dhe borgjeze. Me gjitha të rezistuam deri në momentin e fundit, ku ushtruan në kolegjumin e Ministrisë së Arsimit dhe Kulturës, kjo listë, ku veç nesh të komisionit, veç atyre që formalisht ishin të drejtën e kolegjumit, kishte edhe 2-3 veta të tjerë profesora. Si ishte përjetimi juaj? Juve vini nga i familje, të themi, me origjinë e kishës lindore ortodokse, përballë kishit një lloj epidemie kundër religionit të origjinës tuaj. Personalisht si e ndjeni këtë goditje të madhe? Unë nuk mund të them se e kisha kjo, se për ne ishte thjeshtë, pakut, nga ato debate që bëheshin, mbrohen monumentet. Pa dallim të territorit ku ndodhen, të vjetërsisë të tyre, po si dëshmi të rëndësishme për historinë. Në qoftë se po themi sot, nuk marrim në konsiderat Durrësin, Bylisin, Butrintin për shekujt 5-6, nuk do të kuptojmë që aty është një në nivellet më të larta që ka pasur arkitektura dhe arti në territorin e Shqipërisë gjatë këtyre 30 shekujve historik, po themi. Pra, është pikërisht kjo që të shtyn të jesh i pa anshëm. Dikush mund të ishte më shumë masë edhe me sfond fetarë. Këtu nuk ishte, fakut për disa prej nesh, nuk ishte çështje fetare, më ishte çështje e kulturës. Është vërtet për shembull se për kishën romanike të Vau Devës ka pasur një reagim dhe nga Ever Hoxha? Ne që në fillim dërguam një listë të parë që këto monumente të mos prishim. Fatkeqësisht u vu dorë në minaret e disa xhamive në Berat, Elbasan, xhamit mbret që quheshin, të cilat ishin rreth 1492, kur Sultan Bajaziti ka qëndruar për rreth një muaj në Tepelen Gjirokastër. Kisha e Vaudejës u hodhë në erë, si një inisiativë thuhet, të Vaudejës, të kantierit të Vaudejës, bëj një dokumentim minimal që mund të shpëtosh, e të tjera, por ne u ankuam formalisht, do më thëmë bëm një letër, i hodhëm në gjukat, në prokurorin e përgjithshme e quam, unë mund të isha autori i pjesës shkencore të letrës, kishim jurist, Miljadh Papën që bëri e ndoqi ligjërisht këtë, dhe në gjyq u shtua kjo një dhe prishja e pazarit të vjetër dhe e bezisteni të Shkodrës. Bezisteni që i vjetër, i vetmi, treg i mbyllur, i madh, ruaj aq sa mund të restaurohej dhe kishte të shërbente dhe në kohën e sotshme si një treg në zhvillimin e turizmit. Për të dyja këto hodhën në gjyq ata që kishin përgjegjësi domën kantierin e Vaudejës dhe bashk komitetin ekzekutiv të Shkodrës, sekretarin e saj. Çështja u mbyll, dieshëm pas. Po hoxha, pse reagoi? Thuhet që pati një reagim. Po unë mund të them këtë që ne kemi shfaqur duke dashur që të kontribuonim për monumentet, drejtori për shkak të lidhjeve të tija gjatë kohës luftës. Po thuhet për zotin Strazimir? Profesor Strazimiri, ndërhyri dhe u shfaqën në Vlorë, në dy net te vila ku ishte Enver Hoxha dhe te vila ku ishte Hysni Kapo, rreth 100 diapozitiva të zgjedhura për monumentet, kur kryesisht qenë monumentet e kultit. Unë bëja operatorin me diapozitivat, jepja në shpjegim kur ishte nevojshme. Dhe kur doli e Vaudejës, u than dy fjalë. Organisa Zimiri dhe unë, thamë më shumë, profesor Zimiri foli, që tha që shumë e keqe që u odhë në erishe, vetë me dëshmi e plot e arkitekturës romanike gotike të Shqipërisë veriut. Tha vetëm një fjalë nga Enver Hoxha që shumë keq kur i bëjnë njerëzit tanë. Kjo ishte për ta mbyllur muhabetin dhe ne nuk e zgjatëm më shumë se aq. Zoti Meksi, në njohuritë tuaja, në kulturën tuaj dhe në moralin tuaj, cilat do jenë veprat e trashëgimisë kulturore të lidhura me kultet, të cilat ne nuk do i kemi më parasysh? Po
është vaudes në radhë të parë. Janë dëmtime që janë bërë në freskët. Vazhdojnë dhe sot e kësaj dite të dëmtojnë për shkak të mos tërhyrjes në to. Ta që i merin me mëndë, kryeministri grek kërkon në gazetat e tyre, në këtë vit, që për këtë sezon të ri turistik të shtohen ndërhyrjet e shtetit për turizmin kulturor. Unë nuk e di që kjo fjalë të përmendet në një herë në Shqipëri. Zorë se trajtohen monumenti si një kontribut edhe për zhvillimin ekonomik, përveç e shkencorin. Ju përmendët kishën e Vaudejës, përmendët Bezistanin në Shkodër, po objektet tjera, kujtoni që nuk do kemi? Prisha e minareve të Gjamisë Mbretë dhe të asaj është një dëshmi historike. Ishin të ralla, nuk janë të shumta në Shqipëri, në Korçë nuk u prish minare se kishte prishur tërmeti, po ne kishim përgatitur për ta restauruar, dhe në atë kohë nuk u restaurua më, domethënë ishte çështje e mbyllur. U prishën një sër të qeshtë të vogla në Berat, në zonën e përmetit të Korçës, nuk është gjë e mirë domethënë. Zoti Meksi, kjo është një pyetje që lidhet me ju. Pse u kanalizuat në ndërtim? Ishte një kërkesë e familjes, apo ishte thjesht ai kriteri kohës që të caktoni një shkollë, ju duhet shkollë? Ishte caktoj shkollë. I mat ishte mësuesi i historisë në gjimnazin e Tiranës, më ka qenë më i vjetër në të tërë ata. Kërkoj që të regjistrohesha dhe unë, një vit përpara ishte regjistruar vëllai tim në gjimnaz. Sekretarja dhe zëvendës drejtoresha, sa e ke një djalë në gjimnaz, jo, dhe shkuam u regjistruam në shkollën teknike. Vëllai kishte mik shumicën e profesorëve të atij ose kishte pasur nxënës në Tiranës. Dhe u regjistrova në shkollën teknike ku Gjergj Canco, si mik i vëllait, më regjistroi me kolegët dhe menduam degën e ndërtimit. Si ishte gjendja e Tiranës në atë kohë? Si ishte Shqipëria asaj kohë, në kujtimet tuaja të hershme? Shqipëria ishte shumë e ndryshme nga kjo sot në kuptimin e ndërtimit të shtrirjes së qyteteve, të jetës qytetare. Sigurisht që atëherë deri më sot ka ndryshuar së tepërmi, por një gjë, ndryshimi nuk ka respektuar të shkuarën. Kjo duhet pranuar. Jo vetëm Tiranë, kudo gati. Cilat kanë qenë tërheqjet tuaja si qytetar i ri i Tiranës? Çfarë ndjesie kishit për qytetin tonë? Unë kam lindur në Tiranë. Po. Dhe në rrugën Siri Kodra, ku është po. Selvia, rruga që të qënë për stacionin e trenit. Dhe shok të klasës gjatë gjithë kohës ishin gjithë banorët që mund të ishin Tiranës më shumë se unë kuptimin. Autokton, po. 100 vjet, 150 vjet, kaq. Unë ju kam 90 gati në Tiranë. Familja time ka 100. Dhe Tirana kishte një jetë të tillë, më kishin miqësinë në shtëpi, me njërin tjetrin mund të ne shkonim ke shokët në shtëpitë e tyre. Nuk kishte paragjykime, gratë e shtëpisë, gotët e shtëpisë, më rinin me ne, bisedonin, e të tjera, tjera. Ishin shoqëri e nxënësve, bashkë nxënësve të shkollës. Sigurisht shumica tyre nuk është më sot. Unë kam pas vazhduar gjithnjë miqësinë me ta gjithë kohës. Dhe ishte pasaj rrugët e Tiranës ku bësh xhiro që njerëzit njihnin njëri tjetrin ose në stadium ose në fushat e sportit e me radhë. Megjithatë, ju keni lindur në një periudhë shumë të vështirë për Shqipërinë. Është viti kur Shqipëria pushtohet dhe ka një lloj tisi gati të panjohur për Tiranën, që është ajo pjesë e propagandës fashiste që thuhet që shqiptarët na pritën shumë mirë. Është pjesa tjetër që tregon një Shqipëri e cila fillon ndryshimin, por gjithsesi është një ndryshim i avasht për kushtet tona. Çfarë imazhesh keni më të hershme për Tiranën, trashëgimin, xhamit e shumta? Bashin mend xhamit sepse ne kishim zakonin edhe kur qëm në universitet dy vitet e para, pa u prishur pazari vjetër, kalonin për pazarin e vjetër gjithnjë. E kishim zakon, futeshim kishte sallë bilardo nga ana e Hotel Elbasanit që ishte mbrapa xhamiset e mbetur mbrapa bashkisë. Kur si mbaj mend kur u ndër bashkia e vjetër, kam qenë në bibliotekë dhe kemi ndënjur në xhamat e saj të Pallatit të Kulturës për të parë, megjithëse thuash mos rini ke xhamat, se si u ndër bashkia e vjetër, si u shëm pazari i vjetër. Domethënë njihni mirë sepse njihni familjet që ishin shumica që janë të mahallës tonë. Domethënë rremtarët që ishin ke zona u shoh 15 katshi, që leshe gjinë, kadaifçinë, brindim gjithë me kryesisht unë kisha shok të ngushtë Luan Kliçin, që ishim në shkollë vitet e fundit të 7 vjeçarëve dhe të mesme. E njihnim të tërën siç njihnim dhe familjet që ishin. Atëherë në Tiranë nuk mbytheshin shtëpiat me kyç. Kishte ndonjë problem, shkonje kërkonje komshi se të tjerë të tjera. I flisje të gjithëve. Kishte barazpesht komuniteteve fetare në Tiranë. Në Tiranë nuk të pyese njerëj
astë pëtë dhe sot, ata që janë Tiranës, se i qëfar feje je, nga i ke prindër dhe tjera tjera. Nuk kishtë edhe në shkollat e viteve të fundit të kohës e zogë, dhe pasaj mbrapa në shkollat, unë kam arritur kohën kur bëhesh mësim fetar, klasë të parë dhe në klasë të dytë, vlasë semini të kryshterë, na qonë edhe në kishtë, e tjera tjera. Dhe vinde një hoxhë cili një nga imamët e Tiranës, miftit e Tiranës, dhe bënte mësimet në shkollë. Po nuk kishte dallime të këtyre. Do me thënë, kur ishte ditë e Pashkës, të parët që vinë në shpiton për të uruar, ishin profesorët musliman të gjimnazit e Tiranës. Si ishte familja juaj? Si e tonën? Babaj ka qenë mësues? Mësues i gjithë. Si e përballon të jetën? Mas 25-ës ka qenë e vështirë, se ishin triskat, një rogë, nuk që zakoni që gratë në punë, më majë dhe më në bandë të neshim, gjash veta dhe gjyshja. Jeta ka gjerë e vështirë. Kopë dhe më të themi ishte si ishte. E sa fëmi ishte të... Tre fëmi, një vla më i masë unë dhe një motër me vogërës unë. Jeta ka gjerë e vështirë. Ka një loj kuriositeti në publikun shqiptar për qëndrimi shumë dinjitos që kanë bajtur atë juaj në disa prej gjyqeve të mbas luftës që kanë qenë nga gjyqet. Unë i mbaj mend ato gjyqe sepse... Po, më represive të kohës. U lejua në dy gjyqe të para, u lejua të kishte dëshmitar mbrojtës, përveç avokatit mbrojtës. Edhe dëshmitar mbrojtës. Dhe ato libra, ato procese ekzistojnë, unë e kam pasur, nuk po e gjej dot më, gazeta të bashkimi ku është njëri nga ato gjyqe. Ka qenë dëshmitar i mbrojtës, do baj. Ashtu dhe në gjyqin e bashkimit kombëtar, ku ka qenë Neko Kalarit e tjerët. Në mbaj mend këto gjyqe, mbaj mend te kinema shtatë të ndorit nacional, kam qenë kur në alto parlante dhe jo është gjyqi. Babaj kishe qenë antari Partisë Social-Demokrate? Unë kam iden që po ka një dëshmi në dosjen time për këtë punë. Në më ndikush nga profesorët e gjimnazit, del dëshmitar në gjyqin e njërit nga profesorët e gjimnazit, diku nga 52-shi, dhe të regonë se si këshin bërë një mbledhje profesorët për këtë punë. E çuditshme është përveç këto që juve në parashtruat për pjesën e njerëzve të Partisë Social-Demokrate, Zotit Kokoshi, ka qenë shumë interesante dëshmia e atit tuaj për patrë Anton Arapin. Që, po vajtim ka qenë për 2 vjetë në gjimnazin e Shkodrës, 28-29, masë i janë këthyër në Shqipëri, se u bërë Shqipëria, ka qenë pak në Berat, pasaj ka shkuar në 2 vjetë atje, pasaj ka ardhën në gjimnazin e Tiranës. Dhe kuptohet që kishe miqë të gjithë studiuesit për iftërin katolik që nuk jenë të pakët në Shkodër, që merëshin dhe me arsimin në shkollat, por dhe që merëshin me kërkimi botonin lekën e këto visarat e kombit, të cilat unë imbaj mënd të gjitha këto libra në shpi, sepse ja dërgonin. Pater Anton Arapi e kishte mikë dhe ka atë dëshmin, ja kërkuan me shkrim, nuk kishte më gjyqe publike me dëshmëtarët, që e përdorë avokati Spiro Stringa, që e ledzonë, ku në atë dëshmi, unë kam një fotokopi dhe nësaj, thuhet që e një për patriotet të tjera tjera. Sigurisht që mund të ketë pasur pasoja e baju nga kjo punë, në nuk shishëm së të mirë, të tjera të tjera. Qëfar jetë e patin bas këtyre gjyqeve, babaj? Ka punuar në gjimnazin e Tiranës. Nuk është prekur, do më thë. Jo, ka një problem duhet ketë pasur në 54-ën, e hoqen nga gjimnazin e quen në shkollën teknikë në Politeknikum i vit, pasaj e këthujen prapë. Nuk ka në i dokument në dosje përveç kësaj që unë e kam marrë. Për këtë takim bleve që kanë bërë profesorët e gjimnazit, arsimtarët e gjimnazit, në ndërtim vajtim për organizime një strukturët të Partisë Social-Demokrate. Sepse kjo është për ta theksuar. Nuk bëhet historia me fjalë dhe me bindje politike se kështu dua unë. Ashtu si dhe nuk ndërtohet Shqipëria duke thënë e di unë se si duhet, duhet një, për këtë është pluralizmi, po bëhet mbi dëshmi të njerëzve që kanë qenë atë kohë. Edhe me fakti. Dëshmi të asaj kohë janë të shkruara. Ka fotografi, ka dëshmi të shkruara, ka dhe dëshmi gojore. Dëshmi të njerëzve që kanë qenë gjallë, në përburgje, në përkambe për qëndrimi, që janë torturuar, e të tjera, tjera, që kanë vojtur, që kanë njerëz të vrarë, e të tjera. Kujtja dedikoni këtë caktimin tuaj të parë në Shkopet? Ishte thjesht detyrë, apo ju duhet t'ishit diku? U e më ruam, mua më thanë, je caktuar, profesorët më shenë thënë, profesor Negovani dhe Strato Bërda, nuk shë e qartë në cilën katedrë, po në një nga të dyjat, beton armesos hidraulikës, që do mbahesha si pedagog në fakultet. Edhe jam këthyër nga Beratin, nga pushimin, të 31 korik,
Dhe shkime me imen. Dhe ishte kampionate atletikës, po shikoni me aty dhe një nga da djemë, shokët e mim, të dolega, të ka dalë emri për në Shkopet. U zëvëndsoj dikush që kishte mundësi hyri në vëndim në fakultet dhe unë shkova në Shkopet. Dhe në 8 gusht unë kam të 60-tës, 21 vjeç kam qenë, kam filluar punë në Shkopet, të jetoni me parate punës time. Çfarë keni mësuar nga Shkopeti? Mësova të jem të drejtoj njerëz në punë konkrete, ishin me 3 turne, kantieret tona, sektorët ku ishin. Dhe ishte detyruar të shkoj edhe në mes natës, e mbas mesit natës, kur kishte probleme për të parë punën, për të drejtuar punën. Dhe kishim përgjegjësinë e plot për atë punë që bësh, domethënë me firmën tonë bësh pagesa punëtorëve, merreshin në dorëzim objektet e tjera. Si u kthyet në Institutin e Monumenteve të Kulturës? Ganisa Zemiri në atë kohë bëri mbledhje diku në sekretariatin e Komitetit Qendror që për çështje të ruajtjes së monumenteve, siç bëheshin pasere për fusha të ndryshme, dhe Ganisa Zemiri kërkoi njerëz. Dhe i dhanë 3-4, po fol, po 3 erdhëm me unë, Emin Riza dhe Piro Thomo. Ata mbaruan, Emini pak më i madh se unë, Piro sa unë. Ata mbaruan 2 vjet mbas meje, se Emini kishte qenë në teknike, një vit sipër meje, ishte me hallës time, pra një jeshim. Dhe unë quhesha më i vjetri aty, domethënë se kisha 2 vjet që kisha punuar në ndërtim. Mendoni se kjo ju ndihmoi pastaj për të bërë specializimin në një nga shkollat më të mira të restaurimit në Itali? Isha më i vjetër se të tjerët, kisha punuar edhe kjo që arsye. Kam shkuar në Rom në shkollën e vetme që kishte Italia tamam. Shkolla ishte 2 vjeçare e studimit dhe restaurimit të monumenteve të arkitekturës me profesorët më të mirë që kishte Italia kryesisht edhe një huaj vinte herë mas here. Drejtori i shkollës profesor Guglielmo De Angelis, profesor ka qenë më vonë dhe dekani fakultetit të arkitekturës, po më përpara drejtori i përgjithshëm dhe arteve që sot është rang ministri në Itali, kishte vizituar Shqipërinë në 39-ën dhe njënte monumentet dhe me të biseduam se kë mund të merrja si temun, do punoja në Shqipëri, pasaj do shkonja atje, ta mbyllnja ato 6 muajt e dyta. Për atë duhesh një bursë e UNESCO-s dhe rastësisht mua më ka ardhur letra në atë kohë nga profesorët që të zhdhën përjashtimisht një bursë e dytë që të mbaron shkollën. Ka, se si e kaloi censurën kjo letër dhe erdhi në dorëtime, duket nuk u kuptua se më faqet kjo frazë që në fund, po faqja parë ishte për temën që duhet të bënja e tjera, tjera çfarë duhet kisha parasysh. Po mua nuk më tha kur kjo gjë, dhe as unë se hapa në jergojnë, të thonja, jo, re, shiko. Ishe vetë ruajtja atëherë, ishim mësuar të ishim të kujdesshëm. Mendoni që kjo shkollë i dha prioritet shumë jetës tuaj për studimet? Sigurisht, ajo më formoi në kuptimin për të kuptuar atë që është esenciale, dhe që u bë për vite rreshtë, leitmotivi i një lufte të Institutit të Monumenteve, brenda në kuadrë të ministrisë me Institutin e Historisë, me profesorët e atjeshëm, që e quani që ne duhet jemi ustalarë që me remetojnë, si që trajtohet sot restaurimi monumenteve, si në të kohë, dhe jo studiues të monumenteve për ta njojtur monumentin, pasaj të vëmdor të ka i, pra të dim të avlerësojmë. Ne me përkrajen dhe këmgulljen dhe të drejtorit vazhduam në këtë rrugë. Ka ndonjë individ qarë kulturor, ose të themi ndonjë lloj institucioni politik, social, i cili e bindi Zotin Meksi që të merre me politikë? Mbaj mend si i vogël, që dëgjoheshin radhët e huaja në shtëpi, mbylleshin dyert e gjitha, mos kishte kush të dëgjonte dhe babai rinte tek radio dëgjonte. Po duke vajtur në 65-ën në Rom dhe isha i vetëm, që edhe një student në arkitektur kaq, kuptohet që shikoja një bot krejt të ndryshme dhe nuk asit mos të ndikonte dhe pasaj ndihja radion në mënyrë sistematike, të përdiqme, sistematike, qëfar ndodhë në botë, qëfar ndodhë në Itali, kontakte të kufizuara me të huajt, kuptohet, dihet atmosfera, ndërkohë që Institutit të Historisë u ndalua të mereshin me këto monumente dhe i futen me banesën popullore, Pirothomën, dhe me pikturën bashkohore Dorka Dhamon. Pasoja t'i pati Theofan Popa, nga të gjithë këtë grup. Kam qenë dhe 4 muaj të tjera si pedagog, po themë. Po, në Gjermani. Vetëmi para 90-ës në Universitet Perëndimor në Marburg. Dhe ato 4 muaj shikohesh me sy bota, që ishte krete e ndryshme nga jo edhe Italisë. Dhe që flite, unë kam qenë atje kur ra muri Berlinit, dhe nuk unë të haroj. Në shkurt jam këthyër, kam filluar punën, dhe ndihnim të gjitha ndryshimet që po ndodhin në Tiranë, duke filluar nga më e rëndësishme asaj kohe,
ajo e 25 marsit në Kavaj, sepse kishte 2 javë që kishte ardhur lajmi dhe një nga kolegët e mi kishte djalin e tij, ja kishte adoptuar motra në Kavaj dhe e dinim zonë ndoste dhe të nesër mëngjes të 26-ta na tregoi çfarë ka ndodhur. E me radhë. E gjithë kjo ju thoni që është thirrje brendshme dhe gjërave që ju kishit parë. Megjithatë, më ka bërë përshtypje në historinë tuaj. Ju jeni njeriu i cili keni bërë statutin e Partisë Demokratike. Ndërkohë, di që në një caktim për kryetarin e Partisë Demokratike, ju keni fituar. Si ishte gjithë? Jo kryetari i partisë. Ka pasur komision nismëtar ku u bë kjo zgjedhje, nga kjo bura unë 2-3 ditë dhe që organizuam një aktiv. Ka pasur pasaj një komitet drejtues që bërë me zgjedhje, ka fituar Sali Berisha, pasaj kuvëndi i pari shtatorit caktoi kryetar të Partisë Demokratike. Do ketë në njëherë në një histori të Partisë Demokratike shqiptare? Aty ke një 10 libra resh, 12 libra resh dhe një sërdosjesh, që unë punova, pasaj unë ndërpreva gjatë kohës Covidit, dhe ta shi që marova punë me librin për kishat. Historin e shkruajnë ata që janë aktorë të saj. Kam të gjuar proklamimin e programit Partisë Demokratike dhe më ka bërë përshtypje koncepti juaj i strukturuar që është njeriu i pari, pastaj është shteti. Shteti duhet të jetë në funksion të njeriu. Ai program është shkruar në 12 dhjetor, që është dita e themelimit të Partisë Demokratike. Të tjerat janë pralla, keq dashje për të rregulluar biografinë personale. Nga unë dhe Gramozi e shkruan te Beni Mami, dhe unë bajtë me 3 çerekët të daktilografuar dhe faqen e fundit me shkrimin e bënë në korrigjime. Pse njeriu para shtetit? Njeriu formon shtetin, njeriu është përbërës i shtetit dhe shteti është për njeriu. Realisht, puna juaj si kryeministër ka qenë nga punët më të vështira në mendimin tim, sepse keni ardhur në një kohë ku Shqipëria është gati e shkatruar. Të kujton një kohë e Shqipërisë mas luftës dytë botërore. Do doja të dija diçka për jush. Realisht, që jeni jo thjesht dëshmitar, për jeni aktori kryesor. A mund të shmange terapia e shokut në Shqipëri? Po, ne nuk bëm terapi shoku. Ne nuk i futëm në punë ato që nuk punonin. Sigurisht, është fjalë turpe për komunistë, fjalë terapia e shokut. Është një pretekst për të treguar që nuk punonin, se ndërtuan një ekonomi të shkatëruar dhe kanë përgjegjësi për atë punë. Por, po bëj një vrejtje, nuk u shkatërua as një fabrik, u mbyllën, u mbajtën në konservim, dhe prisha filloi mas 97-ës. Po në bujësi, shkatërimi masiv që ka qënë... Në shkuam ne nga Tirana dhe i prishën të gjitha, morëm kazma, dhe ti 100% ke qënë në një vënd, ke thyër, ke bërë, ke sharuar pem. Forca e shkatërimit, jo në Shqipëri, ku do në bot, shprejt në strukturës shtetit. Ka ndodhën në Suedi, vëndin shembullorë të sjelljes demokratike, të mirëqenies e të tjera, që për 2 ditë u bën nami, u thyen dyqane, u bën të tëra. Mendoni që Partia Demokratike duhet kishte imazh tjetër nga ai imazh shumë idilik që ne kishim në fillim të viteve 90. Historia nuk shkruhet si duhet të ishte. Historia shkruhet çka ka qenë. Mos e lodhim trurin me teorinë që shqiptari di të gjitha dhe atë që s'di. Ju keni takuar nga aktorët më të mëdhenj të botës, po përmend zonti Clinton, papën e asaj kohë. Do duhet të dija diçka. Në kokat e këtyre njerëzve, ekziston të ky rend që po shkon bota në ditët tona, apo dhe ata ishin konfuz? Jo, në atë kohë ishe një kohë qetësie, si të thuash, një paqe sociale botërore, dhe shkosh drejt zhvillimit. Pati një hop cilësor në të tërë botën. Këto erdhën mbrapa. Shumë vite më vonë filloi kjo që po shohim sot. Në Shqipëri ka ardhur një kryeministër që ka qenë tranzitor në ish Federatin Jugosllave, se ishte akoma federat. Milan Panic. Milan Panic. Mendoni që Milan Panic mund ndryshonte diçka me Jugosllavinë asaj kohë? Unë kam të plot bisedën. Kisha në zyrë 7 ato bisedat kopje. Kam pasur plot biseda, në arkiv nuk ruhet as këto 7 nuk ruhen. Ku ai kupton se ishin person si shumë të tjerë që vinë na mësojnë neve sot, na tregojnë. Pastaj ikin, mas i mbarojnë punë me ne. Se si do ta rregullonte Jugosllavinë dhe marrëdhënies shqiptare Jugosllavinë. 100.000 viza do t'i japun nesër thashë. Etj. Unë do ta botoj atë libër. Akoma të paktën mund të gjykohet nga fotoja që keni me zotin Clinton,
që është një bisedë shumë e çlirë dhe shkëmbimi i desh. Këtje, shiko, ne të tërë do venim të takoheshim me të. Dhe ishim në një salë të madhe, ku qenë tërë delegacionet. Unë kam ndonjë gjysëmore kur të tjerët ndonjë një çerekore se ishte dëshironte të dinte opinionet për çështjen e Kosovës dhe kishte të dhënat para rendsëve të tij të ambasadës, ju unisha për pavarësinë e Kosovës, ose siç e thonin me doreza vetvendosjen. Këto thotë e din shqiptarët se çfarë. Siç është botuar një dosje e përgatitur nga Ron Christopher, ku thotë që kryeministri me eksit e të tjerë janë për pavarësinë e Kosovës. Më ne kemi thënë që kur vajtëm në këtë në vizitën e 92-shit si ambasadave këtu, haptazi këtë gjë. Zoti Meksi, mund ta përballonit kontrabandën e naftës që u bën në Jugosllavi? E para kontraband bën të tërë, nuk u ndaluan njëri, përveç ndalimeve që bësh. E dyta, nuk është në ato përmasa që thuhet. E treta, po citoj, po nuk po ja them emrin, drejtuesin e Partisë Socialiste të Shkodrës në atë kohë, që po të ketë shkuar 5% në jashtë malit të zi, është shumë. Dhe atë që ju bëm ne me atë që i bënim naftës dhe benzinës duke i hedhur gjërat të tjera, ju a kemi prishur makinat e tyre, po mbi jetoj Shkodrën. Tentonim të ndalonim, ka pasu dhe raste gati përplasje me armë, i detyruar të përzije mund me atë punë dhe të komandoj dhe palën që bën të këto punë. Unë si gazetari kohës tonë, në atë kohë në kontaktet e pakta me ju, në vitin 97, më keni thënë diçka përse për këtë fajdeve, që faj është dikun tjetër dhe më keni përmend guvernatorin e bankës. Shum, guvernatori kështë me detyr, me ligjin e ri, që që qytetërisht është bërë pikërisht në vitin 96, që qeveria nuk ishte në asnjë të drejtë në tyre. Edhe unë kam bërë me shkrim. Dhe ajo letër unë bajtë për një kote gjatë fshehur, se duesh të fajsohesh a unë, për arsyet se dy palve ju interesonte që largimi tim, aty e kanë shqivërin, dhe ju mund gjykoni atë kohë e kohën tjetër. Do shkruen dhe këtom, ti e shqiqet, ku ti vira dhe. Po me fakte, jo me... Të ju drejtojnë prap inxinjer. Bërë një këthim shumë interesant në vitet 2000 dhe në asinë një dy botimet të jashtë zakonshme, kushtuar kishave dhe ajo për gjamit. Ato ishin mbi bazën e materialeve që morë dhe që ta disi ka paguar me para për fotografi. Institut fotografi të mirë. Ky është një lloj detyrimi moral ndaj vetes dhe ndaj komuniteteve dhe ndaj gjithë punës së madhe në kohë. Jo ndaj vetes, ne jemi hikim. Është detyrimi shkencor. Shqiptarët duhet të njohin këto. Çfarë recense keni pasur? Pozitive kanë qenë. Interesimin. Librin e xhamive për shemb të herën e fundit, i cili është botuar edhe turqisht me nismën e ambasadës, ambasadorit turk, që falenderojmë, e botuan, e subvencionuan firma që ndër restaurante kishat xhamit e Beratit, ku unë vajta si konsulent dhe bashkëpunove me ta, pa mërësi se pasaj unë ndërpre kontakti, po punoni me celular dhe me Skype-in, udhëzimet, se si duhet vazhdojnë të puna. Do më thoni me pak fjalë, si është një dita ju e zakonshme sot? Si gjithë shqiptarve fillon me kafe, pa pije. Pasaj filloj punoj, lezoj gazetat shpet e shpet, shqipet huaj, që ndodhet për të ditur, punoj dhe si për politikën në gjë, si duhet bërë në gjë më mirë me shpresë të shkruajmë, kur të kenë qefë shqiptarët të digjojnë, të ashtë meren me karike, të ashtë nuk meren. Dhe... Në qofë se të ishit kryeministër i vëndit në këto momente, cila të ishte puna me mediate që do bëni? Nuk përgjigjem, se njerë që i thash, si kur tisha, atë fjallën që kanë shqiptarë, bëjmë dhëndër dhe njerë, se e di se si bëhet dasma, tjera. Dikush nuk poja përmendje emrin, po nga jashtë. Filloi shkruajti artikull kundër meje se po kërkoi diku ka qenë 2000 i besoj, se po kërkoi të bëhem prap, kështu që nuk atëre, po. Atëre, po si drejtor, në qoftë se do ishit drejtues Institutit Monumenteve sot, çfarë do të bënit? Do bëja Institutin e Monumenteve. Ju faleminderit. Dhe juve.